Nishtë mi jemi në Lipstick Challenge, jemi këtu me Eltoni Lirianin dhe se cili nga ne ka 5 buskuqet e veta. Tani kemi një challenge se cili me një muzik interesante që do nga caktoj regjia në sfond. Se cili nga ne do t'i luaj buzot me rad dhe... Ok, muzik interesante, right? Pa, dhe, sekse. Për të puthur kemi 2 figura publike këtu. Për të puthur kemi... Tada! Kujtin Gjuzi! Dhe! Eltoni, do puthi Kujtin Gjuzin, do lyesh buzët, do i puthësht. Do i fshish, do lyesh në gjyrën tjetër, do i puthësht. E ke në kujtë të detyrës. Dhe! Personazhi që do puth unë në rastin konkret është... Tada! Po t'i e tashtë më të bukur! Se kjo më ka fiksin mua. Po ja kam qef ka qurellat, mund t'a puthe unë një herë? Mund t'a puthe është edhe t'i zemë një herë. Yes! Okej, t'i reshtojmë këto si ushtarët, okej, s'ri ka ndot në këmë këtët mja. 1, 2, 3! Let's go! Sa unë duhet të shinë njerë njërë në gjyrë, sa unë i kisha të lyra buzot më përpara. Me të futma? Jo, i kisha të lyra e shparë. Okej, okej. Me të futma... Me të futma... Oh, zemë! Oh, kujtima, kujtima që më përre. Okej, tjetra. Oh, ku më shatin të unë dhe moj, herë dhe shlaratari. Peçkën se qenë zori moj. Lakte, ja na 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 na. O, këto të madhin, qaj. E, se ka të madhin, ke ka. Që shku nga... Mua mundi. Shpejto Lipstick Challenge të në Wine Up. Më bëm buzët i ku më pusi kujtimi. Tjetra. Ua, këtë vdesaj. Okej. E ku të protokallet. Se desh të theva dhe pas qyre në i shpirt. Më theve unë azën. Më kam edhe dy të fundit. A, uke. Okej, fuj. Mos, ma galoj! Në po... Kujti, në zemër. Në zemër e bukur. Me të të arduim o kujti në shpirt. O da shuri, kush baroni pari, puth burin e tjetërë. Shpejtë dhe në mori burin! Mundi parlament e putha. Ua, po në puth të ndërën. E puthi mu në buzë! O, da shuri. Sa të shio ka të rastia. Me sa duket, duke marë parasysh, këtë challenge e fiton Eltoni Liriani. Why not? Ju bëra. Elton Zemër, ne si Why Not kemi menduar një surprizë për ty. Po ti një, duhet të hapësh krahët kështu. Po tjetër që duhet të hapë? Dhe ti duhet të heqë, jo, duhet të heqë syzet, duhet të heqë syzet. Ti heqë syzet e mirë. Po, Zemër. Pasaj të hapëm. Po, shpirt. Oke. O, Zemër. Aksion! Aksion, aksion! Aksion i bukur, o? Moj, qa më bëgë shumë, moj. Mos më duaj t'ka duaj kujtimi këta. Ndim! Ndim!
Shpejto, lidheni, shpejto, go why not? That's right. That's what all the people say. E po të të lënë kështu? Mi ka dëguar kujtimi këta, me siguri. E ke parë filmin e Joker? Pa. Sot ja ke fut Jokerit shumë bukur. Jokeri vërtet, si sa bukur. Ka një mesazh të vërtetë e gjithë kjo. Po mirë, ne vetë ndërkohë që fshim make-upin, miqtë mi të dashur, të gjithë, Elton Ilirianë. Ai të fshim make-upin, thënë. Dhe, ndërkohë që ne fshim make-upin,